Faleminderit shumë. Nga kjo studio do të zhvendosemi në Drenicë, atje ku aktori Shaqir Bejta ka një lidhje emocionale dhe të ngushtë me tokën. Përveç profesionit të tij në art, ai gjen që të sjellë kënaqësi në kopshtin e vet, ku me përkushtim kultivon çdo lloj fruta e perime, madje edhe ara e lajthie gështenja. Për të, bujqësia nuk është thjesht një hobi, por një pasion që e plotëson dhe e lidh me rënjet e jetës. Jemi pra këtu në Klinë të Mesme, ku kam ardhur me realizu një intervistë me aktorin Shaqir Bejta, ku pavarësisht profesionit të tij si aktor, ai merret edhe me bujqësi. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve që keni gjetë kohë të bëni një intervistë. Është kënaqësi gjithmonë. Atëherë, zotri Shaqir, tregon pak a shumë idenë se, domethënë, krahas profesionit tënd si aktor, si erdhe me u marrë edhe me bujqësi, me punu edhe tokën. Shife, pavarësisht prej profesionit tim, bujqësinë e kam si pasion, të cilin e kemi trashëguar nga gjyshim, ndjes past, ka qenë Osman Bejta, i cili ka qenë ndër bujqit më të njohur në Drenicë. Po, pse tash ne nuk e kemi vazhdu bujqësinë, prap nuk e di t'i them, ai është ndoshta pak fajtor sepse i ka dhënë rëndësi shkollimit. Në atë kohë ai të gjithëve na ka shkolluar. Dhe sot jemi ndër familjet më të shkolluara. Disa prej tyne e kanë rujt këtë pasion, disa jo. Unë bjaqjalla për fëmijët e mi nuk e pëlqejnë edhe qaq, jo se se dojnë, po edhe koha nuk po ju premton, mirë po unë e baj qmos që krahas profesionit me ba edhe bujqësin. Po, jo do me thanë këto e keni kopshtin e juj, që besoj keni mbjell ato pem perime për nevojat e tua familjare. Po, tregon pak a shumë për gjitha llojet edhe pemtarin këto që ke me ara, me moll, besoj? Në këtë kopsht, po, i kemi mbjell, i kam pothuajse gjitha llojet e pemve. Nga ara, dardha, molla, qershia, kumbulla, gishtej, fiq e tjera. Dhe besoj që nështa kjo tetori, bora e parë, si ka qenë nështa për juve, sa i përkat bujqësisë? Faktikisht, këtu nuk ka ra borë, po pemë të këto i ka dëmtu në pranver, ishte një ngric, ajo i ka dëmtu të gjitha. Dhe shumë pak. Është dashur nështa me intervenu diçka, apo je mundu? Ka qenë problematike, sepse ajo është një diçka që nuk është ndorën tonë. Nuk është ndorën tonë, kështu që. Po sa i përkat këto perimeve, nështa kjo sezona tash që është edhe turshia. Po, keni ardhur pak veç në përfundim, unë tash i kam vjel me speca, me domate, për momentin i kam porrit këtu, që hala nuk i kam hjek, këtyne ja undroj venin, i qoj në shpi atje dhe i konzervoj për dimër. Kështu që unë për veti të gjitha llojet e perimeve i kam këtu. Lakër, domate, tranguj, speca, dhe nuk blej, asnjën nga to nuk i blej për turshia dhe për nevojat mia. Lërë që e kursej ndoshta edhe kursej, por me mjafton që e di që ha diçka të pastër, nuk i stërpiki asnjë me pesticide, dhe të bahat si të bahat, edhe nëse jetë pak më e vogël, du me hangrat e të pastër. Po, sa mendon që nështa qytetarët tanë e din rëndësinë e prodhimeve tona vendore? E din e se din, nuk e kanë një vedisim, sepse nëse mendojmë çka po hamë, çka po pijmë, ajo është merë. Andaj mu me detyron dhe me obligon kjo, edhe pse fëmijët me qortojnë edhe shoqja dhe
po mundohesh, po del tepër i punë, po del tepër i angazhim, por sa të kam shëndetin, unë nuk do të ndalem. Nuk në dalem. Kjo po me ndihmon edhe për fizikun tim, besa kjo të ndihmon edhe me hjek stresin. Kur të punojsh këtu, ki edhe një lloj kënaqësie, një farë lloj relaksi. Ju jetoni në Skënderaj, pra në qytet, edhe sa shpesh vini këto, edhe nështë ta besojnë këtë kohën e verës, në këtë sezonën kur lyp ma shumë angazhim kopshte, je këto? Për çdo ditë po thuaj se jam këtu, sepse kopshti don me qenë rregullisht. Jo uitja, jo krasitja, jo don me qenë. Po, pavarësisht edhe profesionet që e ke si aktor, sa është e lodhshme? Është kogja e lodhshme, po me gjithat... Angazhimeve tua në serialin tash e... Unë luj në 3 seriale deri me tash, luj në Rrugët e Lirisë, Dashuni e Humble, edhe luj të Shtëpia e Madhe. Janë 3 serialet bëjegi të mira dhe janë producent të mirë, janë korrekt, janë... Kështu që mirë aty e kanë gjetë veten mirë. Por, prap të thëmë, nuk i ndahem bujqësisë, sepse e dua dhe është e lavërdishme me u marrë me bujqësi. Është e lavërdishme nështë për shkak të mirave që i ka bujqësia, por e ke mendu nështë më herët, besoj tash nështë edhe nuk janë mundësit, po më herët me rrit numri, nështë me u marrë me e rrit si biznes të andin, për shkak nështë edhe aktrimi që nuk vlerësohet shumë në Kosovë, edhe nështë edhe të vlerësimi edhe të bujqësia në këtë rast. Pavarësisht asaj, unë aktrimin nuk muj e la, sepse kam pjesë të shpirtit. Kështu që unë ma shumë kam kalu në shtëpitë kulturës se në shpitime. Aty kam kalu kohën, e kam majt teatrin, kam majt ansamblin, kështu që edhe po thuaj se gjitha këto që i kam barë, me tepër i kam barë në baza vullnetare. Unë e kam marrë një rrugë, se unë kam qenë zyrtar për kulturë, por aktivitetet i kam majt masorarit të punës. A mendon që nuk është shumë përkrahja e madhe, sa i përkat edhe aktrimit po edhe bujqësisë, apo në kohëve të fundit bujqësia po vlerësohet? Bujqësia kohëve të fundit ka ndihma nga shteti, ndërsa aktrimi ka pak, po hala duhet punojmë. Nuk janë të e vlerësu kulturën, në thamë prej nivellit qendror, pastaj edhe pse këtu në komunë me mbështesin her pas her, po me gjithat duhet akoma ma shumë, sepse nuk mjefton. Si nis dita e Shaqerbejtës? Si fillan? Dita ime, ta thëmë të drejten, mundohem mos me qu kohën këtë. Mundohem mos me qu kohën këtë. Kur nuk kam me ba diçka, marrë lexoj diçka, shfletoj diçka, vinë kopsht, lëvizi, poshtë nalt, kështu që është kënaqësi imja. Unë tash si pensioner, vend që shkoj me nejtë në klub pensionistëve dhe me thyth tim duhanit prej mëngjesi deri në mbrëmje, unë vi këtu dhe kjo ka një përparësi të unë. Po, këto i ke gjitha tuat edhe është një e mirë, do më thonë, po si po e shanë është ta tregun sot, sa i përket edhe çmimeve, të perimeve, qoftë edhe frutave? Tregu është i shtrejt, faktikisht këtu në Kosovë është bë jeta e shtrejt, sepse artikujt janë shtrejt, sidomos artikujt ushqimor, që na duhen për çdo ditë, kështu që janë çmime marramendse. Ja u rekomandon trive, nështë apo i shetrit që e paragjykojnë pak sa i përket pjesës së bujqësisë, nuk dojnë me punu? E paragjykojnë, por i ftoj dhe ju them të merren me bujqësi, sepse ka laverdi. Kush gjama s'pas laverdi, ka për shëndetin. E han një perimet pastër, një frut pastër, një delajt pastër, fizikisht je i mirë, je i fuqishëm. Një mesazh për fond edhe për ata që dojnë mu marrë në aktrim, po edhe këta për bujqësi. Pavarësisht që merremi me aktrim, bujqësia nuk na pengon asgjë. Sepse edhe në bujqësi ka art. Kur e mirëman një pemë, kur e mirëman një frut, kur e kultivon me rregull,
rënë, me një mënyrë edhe kjo ta knaq edhe synin, po edhe shpirtin.